Kështu që për sot është Oprah Winfrey. Po, Oprah është aktrisja e njohur. Ka thënë diçka me mend. Ka shumë të bukur këtë, sepse thotë, shumë njerëz do donin të hipnin në limuzinë me ju, por ai që ju duhet është dikush që dëshiron të hip në autobus me ju kur limuzina ju është prishur. Pra jo ideja e përzgjedhur miqtë e mirë që zakonisht janë shumë të mirë, po pra kur ti ke sukses dhe je në qendër të vëmendjes, por atëherë kur ndoshta ke më tepër nevojë për ta, është momenti për të vënë në provë miqtë e vërtet. Oprah Winfrey është një personalitet shumë i njohur në fushën e medias, televizionit dhe filantropisë. Ajo lindi më 29 janar 1954 në Mississippi, Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Opra ka filluar karrierën e saj si gazetare dhe prezantuese në fillim të viteve 1970 dhe u bë e njohur si moderatorja e një emisioni të pasdites që quhej The Oprah Winfrey Show, i cili ka qenë nga emisionet më të suksesshëm dhe më të ndjekur në historinë e televizionit. Ajo ka marrë shumë çmime për punën e saj në media, duke përfshirë medaljen e lirisë nga presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ajo gjithashtu është e njohur për angazhimin e saj në punët e bamirësisë dhe filantropisë. Oprah Winfrey ka një ndikim të madh në shoqëri dhe përveç karrierës së saj në televizion, ajo ka bërë edhe shumë punë si producente filmi, aktore dhe ka themeluar gjithashtu dhe Oprah Winfrey Network, një kanal televiziv pikërisht që ka pronësinë komplet të saj. E fundit por jo nga rëndësia është një nga gratë më të pasura dhe më të fuqishme në botë dhe vazhdon të jetë një figurë e rëndësishme në skenën ndërkombëtare. Kjo është Oprah Winfrey. Pra të zgjedhim ti kë që do ndonte typte në autobus bashkë me ne, atëherë kur limuzina do të na ishte prishur. Pra me shumë ironi Oprah njihet edhe për mendimet e saj vërtet të mençura dhe për suksesin e saj, siç e tham, dhe në atë mini biografi që sapo ju lexuam, një grua për të marrë shembull. Po s'ka ndonjë gjë të madhe typesh në autobus me shokun apo me shoqen Aulona. Ndonjëherë ato udhëtimet më të bukura me autobus bëhen. Kupton ti, po të kthesh kohën pas me autobus, besoj ke bërë udhëtimet më të bukura.